E quajmë të hapur këtë sesion, e quajmë të hapur këtë event të dedikuar për fintechun. Invest ka ardhur gjatë gjitha periudës, jo vetëm gjatë periudës së pandemisë, por sjell në vëmendje evente dhe sjell në vëmendje tematika të cilat janë shumë të rëndësishme për të elaboruar dhe për të dhënë ekspertizën e nevojshme, e cila mund të ndihmojë një pjesë të suportit nga ajo çka dëshirojnë kompanitë të njohin, por nga ana tjetër dhe një informacion të përgjithshëm mbi trendet, mbi informacionet bazike të sektorëve, sidomos pak më specifike dhe pak më të evoluar në terminologji dhe në kohën e implementimit të eksperiencës që ka patur në vetvete dhe fintech. Ne kemi filluar një serial eventesh të cilat ka qenë të programuar që nga muaji mars në mënyrë tepër intensive, sepse fokusi dhe përqendrimi ishte tejet i lartë në formën digitale dhe ne këtë pikë të dobët gjatë pandemisë ne e rikthyem në avantazh të plotë, duke i dhënë një vëmendje tërësisht fokusuar problematikave të mëdhaja sektoreve më të mëdhaja të cilat kishin sfidat më të mëdhaja gjatë periudhës së Covidit dhe të pandemisë. Por nga ana tjetër kjo ndërlidhesh edhe me strategjitë më parshme dhe ajo çka pritet të vinë më tutje. Ndaj ne filluam një serial i cili ishte sektorial, pra çdo gjë që ka të bëjë me sektorin, duke marrë kuptohet sektorët më problematik, fillimisht ishte turizmi, kur ne kemi zhvilluar mbi dy sesione programesh edhe eventesh të cilat kemi sjell rekomandime tepër të nevojshme për audiencën edhe për vetë si përmarjet në këtë lloj sektori. Më pas kemi ardhur te agroturizmi, sepse janë e quaj një zinxhir vlere tepër të lidhur me njëri tjetrin edhe janë komplementare me njëra tjetrën. Dhe nga ana tjetër kemi sjell edhe ICT, si në pjesën e shërbimeve të cilat pjesën më të madhe ne donim ta kthenim në avantazhe më të madhe që kompanitë njiheshin me trendet mbi mënyrat më të mira të funksionimit edhe gjatë periudhës së pandemisë, dhe ata të reagonin dhe të ishin më të shpejtë në mënyrën e tyre të vijimit të punës. Pra asgjë mos të çalonte ose të paktën të minimizoje problematika duke e kthyer në favor edhe duke e kthyer në oportunitet. Ndaj në pjesën e pjesës sektoriale ne kemi trajtuar gjerësisht me ekspertë fushës dhe kemi sjellë rekomandime. Nga ana tjetër kemi parë dhe një vizibilitet shumë të madh në YouTube channel, në Invest kanalin e Investit në YouTube, ku kanë vazhduar interaksionet dhe kemi pasur mbi 250 viewers, çka do thotë ka një vizibilitet tepër më të lartë edhe konsistent, pasi kjo mbetet dhe është një gjurmë me cila rikthehen edhe përsëri vazhdojmë me rekomandime dhe me pyetje edhe në YouTube. Por, sot ne jemi në një ditë veçantë, do thoja, sepse sot ne do të flasim për një tematikë, do të flasim me një mbi një ekspertizë dhe mbi një profesionalizëm shumë të gjerë. Por, sot kemi ftuar një angel investors. Ne dëshirojmë që të japim një status të merituar, sepse pikërisht shumë pak profesionist, sidomos në terrenin tonë ose në rajonin e Ballkanit, kjo terminologji është ende e pa aplikuar mirë, por në vërtet si invest do të sjellim dhe do të risillim në vëmendje të gjitha konceptet që kanë të bëjnë me evolimin dhe kanë të bëjnë me qëndrueshmërinë dhe zhvillimin e vendit tonë dhe për këtë i saj. Ndaj, sot kam kënaqësinë që të prezantoj zonjën Linda Shomo, është themeluese dhe drejtuese e Easy Pay Albania, dhe praktikisht ka statusin e angel investor në networkun e Invest, pra Innovation Investment Fund, sepse vim pikërisht nga një eksperiencë disa vjeçare, komunikimi, interaktiviteti, bashkëpunimi. Ndaj, sot do sillim shumë në vëmendje përveç sektorit, atë dhe të shumë të rëndësishme të vizionit të një mindseti që ne kemi në komponentin ose në mbrëmjen e përbashkët që quhet inovacioni. Ndaj, Linda, të falenderoj që rezervove këtë kohë për ne dhe ke dedikuar këtë kohë për këtë webinar, për këtë event. Dhe ne sot e quajmë një angel talk, pra është totalisht ndryshe nga eventet e tjera që ne do të kemi patur dhe do të kemi në vimësi. Por, praktikisht, tematika është tepër e gjerë dhe është shumë interesante, sepse, sikur se dhe ju e përmendët pak më përpara, një rëndësi e veçantë është dhënë fintechut, por jo ai shumë sa duhet. Ndaj, ne sjellim sot në një vëmendje tepër specifike fintechun si sektor, dhe për më tepër se çfarë ne na premton me ardhmja jonë e afërt. Ndaj Linda, faleminderit edhe një herë që je pjesë e këtij webinari. Ju faleminderit juve për ftesën. E tham dhe sapo u hap si thosh webinari bashk, që më bëhet qefi që në periudhën e pandemisë awareness për fintech, për sektorin fintech po rritet gjithnjë më shumë.
Dhe besoj që nuk është rastësi, se nga vetë fjala fintechs do të thotë janë ato kompani që kanë investuar në teknologji dhe në përmjet teknologjisë synojnë të sjellin produkte inovative në sektorin financiar. Dhe që po revolucionarizojnë gjithë botën, po tal nga tal ky koncept po hyn dhe në Shqipëri. Dhe kjo është risi, dhe të cilën ne kemi investuar gjithë të vite dhe gëzohem që, si thush, po rritet njohuria e këtij sektori në publik. Dhe as më shumë në Covid, sepse një ndër nevojat më të mëdha që solli kriza e Covid ishte digitalizim. Në kushtet e një izolimi total, njerëzit në mënyrë të domosdoshme. Atëm vetëm një shkëputje, është okej. Okay. Se morë vesh. Pa problem. Pra, solli më shumë se kur nevojën e digitalizimit të shërbimeve dhe në këtë mënyrë vjen dhe digitalizimi i pagesave aty ku ne jemi të fokusuar prej vitesh. Po, Linda, në këtë moment dëshiroja të sill direkt në vëmendje një pyetje shumë interesante sepse pjesa më e madhe praktikisht edhe nuk e kanë informacionin e zgjeruar ose të gjerë mbi këtë mënyrë pagesash digitale. Çka do thotë, ne do të na interesonte shumë jo vetëm për autentit që kemi tashmë live, por edhe për pjesën që do të jetë auditorët do na dëgjojnë në vazhdimsi. Si është adaptimi i pagesave digitale? Që ka marrë, kuptohet një, ka marrë një rëndësie dhe ka marrë një ullës tashmë aplikimi nga shumë klient, nga shumë kompani. Por, si është deri sot situata edhe statusi i pagesave digitale në pikpamjen tuaj? Ne dihet që Shqipëria është një vend ku mund të thuash lehtësisht që cash is the king akoma. Ka shumë vend edhe të zhvilluara në Europë për të cilat cash is the crown. Por Shqipëria dhe vendet e Ballkanit, pra janë pak a shumë në të njëjtën gjendje, cash vazhdon të jetë the king, që dhe sigurisht nuk do donim të ishte kështu në një të ardhme. Dhe çfarë nuk kupton me këtë? Po ju ndaj dy pra shifra të rëndësishme. Njëra është që 60% e popullsisë bazuar në statistikat e Bankës Botërore, 60% e popullsisë janë akoma unbanked në Shqipëri. Kjo është një statistikë që fletë shumë, me gjithë se janë tashmë 13 banka në sektorin financiar shqiptar, dhe ky është divizioni jo. Pra falë teknologjisë, falë teknologjive të reja, si mundet i të rejqim këto unbank dhe t'i sjellim të paguajnë në mënyrë digitale. Pra jo vetëm me cash, sepse nuk mund të zhduket me një buton brenda një dite, dhe ne modeli biznesit i EasyPay kjo ka qënë, që duke i ofruar pagesa në real time, popullsisë së gjerë, si atyre që kanë llogari bankare, si atyre që nuk kanë llogari bankare, të mund t'ja ofrojmë, dhe pastaj do sqaroj se çfarë janë pagesat digjitale në real time, ja ofrojmë të dy sektorve, pra edhe atyre bank edhe atyre unbank, në mënyrë që të mundësojmë atoj që flitet shumë në botë, sot financial inclusion, pra si të inkludojmë këtë pjesë të popullsisë, dhe të bëjmë financially educated dhe të bëjmë që të paguajnë me celular. Pra ideja është që të paguajt, sot janë gjitha mundësit për t'i paguar gjithë shërbime, drita, uj, taksa, kopshte, shkolla, mobile recharges, të gjitha mund të paguajnë me celular. Por, sigurisht nuk ndodhë brënda një dite, dhe them që një ndër qëllësi suksesit i EasyPay ka qënë që ne zgjodhe modelin e të dy kanaleve. Pra është kanali online në përmjet aplikacionit EasyPay, që gjithkush mund të downloadi në store, edhe mund të linkoj në gjashme me PayPal-in, pra mund të linkoj me një bank account, mund të linkoj me Visa ose Mastercard, për të mbushur logarin, dhe më pas, ose mund të mbushi cash në të gjithë pikat e EasyPay, e kemi 450 agjentë në gjithë Shqipëria, dhe mund të mbushin me cash në këto agjensit e EasyPay, dhe më pas të vazhdojmë me pagesat. Kur them pagesa në real time, ose si që njëtë ndryshe me konceptin instant payments, do të thotë që nga momenti që
klienti është të paguar, në ato moment, EasyPay është e lidhur me të gjithë këto utilities, me të gjithë këto institucione, në të njëjtin moment do debitimi ose shlyerja e detyrimit që klienti ka në OSHE, apo ka në WeSellsin, apo ka ke PayTV, apo ka ke providerat e internetit, pra shlyer detyrimi me cilën po paguar. Kemi preferuar që të hyjmë sa më shumë në shërbime digitale, pra akoma nuk kemi hyrë aq shumë në produktet fizike, sepse me pagesë elektronike mund të jetë si për produktet fizike ashtu edhe digjitale. Kemi provuar, kemi si thotë punuar më shumë për shërbimet digjitale dhe më pas planet janë për të vazhduar dhe me produktet fizike, me ato që ne i quajmë merchants të vegjël që duan të shesin online produkte të ndryshme. Sot ne kemi bërë rishë në fakt u surprizova nga numri i agjendëve praktikisht, domethënë në 450 pika në gjithë Shqipërinë. Do thotë që sistemi i shpërndarjes edhe si informacionit dhe të shërbimit është në mënyrë brillante, do thoja, sepse për një vend gjeografikisht të menaxhuar mirë dhe të vogël, mendoj që është një moment jo shumë i rëndësishëm për të kuptuar që shërbimi është shumë pranë për të informuar. Pra, mjafton vetëm dëshira. Pra, jemi munduar të shkojmë edhe aty ku bankat nuk janë prezent dhe nuk është gjë lehtë. Dhe kemi goxha prezencë të gjërë në zonat rurale. Dhe aty agentët tanë që përgjithsisht janë, pra në këtë mënyrë kemi ndihmuar dhe sektorin e mikrobiznesit ose SMEs, small medium enterprises, sepse gjithë agentët nuk janë gjë tjetër vetëm janë bizneset vogla dhe të mesme, që mund të jetë një agjenci udhëtimi, mund të jetë një zyrë exchange, mund të jetë një market. Pra ato për të cilën mund t'ja ofrojnë këto shërbime zonës, fshatit, lagjes, ku ato bune, dhe jo vetëm që ofrojnë pagesa. Pra veçoria e kësajt është që e këti rjetit agendëve është që jo vetëm ofrojnë pagesa, po ofrojnë dhe bëjnë dhe marketing për produkte. Të? Pra a i di si t'ja përkthej, po pusi së gjërë produktet inovative që ne vedim në treg. Pra, ajo që doja të theksoja është pra mbi 450 agent janë të 450 të mirë informuar se si aplikohet edhe se si le të themi ka një efekt zinxhir shumë të mirë komunikimi. Absolutisht po. Dhe ne punojmë shumë me ato për të trajnuar për çdo lloj produkti dhe kur bëjmë rezume, se po thuaj se po bëjmë 10 vite në treg, dhe me ekipin kur bëjmë rezume që ku kemi qenë para 10 vitesh dhe ku jemi tani, se vjen dhjetori është çikë milestone i rëndësishëm. Kujtoj se si ishin agjendët tanë në fillim, pra kur nuk po ti përmend se email nuk e dinin çfarë ishte, Skype jo, e-wallet, kur ti flitë për një e-wallet account, as e kishin idenë se çfarë para elektronike, e si e kuptonin çfarë do të thotë se çfarë para. Një gjend, agjendët tanë duke falur për KYC, Know Your Customer, për AML, anti-money laundry, pra bëjmë për pastrimin e parave dhe komunikimi online që tanisa në Skype, tanisa në... Pra, është një ndryshim shumë i madh dhe të mendoj që nuk jemi në Tiranë, pra po flitet për zona rurale të larta dhe që e fitojnë bukën e gojës vetë, nuk është pak, pra është zhvillimi i biznesit vogël, kontributi që kanë dhënë skema të tilla, nuk po flas vetëm për EasyPay, po flas për skema të tilla që sot janë 2-3, nesër mund të jenë më shumë, sjellin zhvillim në popullsi. Dhe roli tyre në biznesin e vogël dhe të mesëm është goxha i madh. Dhe në të vërtet, mendoj që janë rastet e suksesit, sepse në fund fare janë ata që, le të themi, ku vështirësitë janë më të mëdha, i është dhënë zgjidhja maksimale për atë lloj zone dhe për atë lloj dhuntije si customers. Prandaj doja të sillja edhe pak eksperiencën e customer, domethënë ne flasim edhe në nivel rajonal, ndoshta edhe në nivel lokal, por edhe në nivele të qytetit tonë të Tiranës që praktikisht pjesa më e madhe konsumatorëve mendoj që janë në Tiranë. Si është shprehur eksperjenca konsumatore kundrejt produkteve tuaja në fintech? Flasim gjithë sektor që është i vështirë për të kuptuar. Pra, i kthejmë prapë eksperiencës COVID që kemi të freskët dhe në biznesin tonë ishte vërtet, nuk mund të them që nuk e pritnim, por nuk pritnim aq shumë rezultate të mira nga mbyllja izolimi, nga vetë izolimi i punës, sepse
Atë çfarë na u desh vitet e tëra për ta edukuar klientin që takonte online, nevoja e bëri që të thamsonte për një ditë për dy ditë. Dhe megjithse customer support jon ka ndenjur deri në 2 natës, 3 natës duke suportu klientat, sado vonë të ishte për ti për t'i edukuar se si ta pagunte, pati një boom rritje transaksionesh dhe klientat të ri u rritën me 3-4 fish, pra ishte pra një kënaqësi e veçantë, pavarësisht krizës, po kriza gjithmonë sjell oportunitete, po nga pikpamja e biznesit, ishte vërtet kënaqësi të shohë se sa shpejt nevoja i sjell njerëzit për të kaluar digital. Dhe ky është trendi që shifet, por sfida për këtë moment është how to stay digital, sepse problemi është që nga momenti që kthehemi në normalitet dhe ku mundësit për të bërë pagesa cash janë rihapen, problemi është që ky klienti që tash më mësua si ti bëjë në mënyrë digitale e pagesa, të mos i ki prapë të bëjë në cash. Kjo sfida që ne po përballemi me aktualisht. Dhe sigurisht që rritja nuk vazhdon si ditët e izolimit dhe është më së pritshme sepse kanalet janë më të shumta sot që jemi kthyer në normalitet, po ama jemi shumë më mirë se sa që ishim para Covid. Dhe kjo ky është oportuniteti që doli nga kriza. Dhe tani po shohim se ai digital po që po vërtet në mënyrë që klientët do vazhdojnë të paguajnë si paguajnë ato ditë. Linda, do më thënë, mirëmbajtja e shërbimit do të thotë që mirëmbajtja e shërbimit është kryesorja, sidomos në periudhat e lançimit e një produkti shumë të mirë që fillon edhe ka users, pra the friendly users edhe të bëhen ata the common users name. Pra, risjedhja e konsumatorit për të sjellë një zgjidhje të përhershme, kjo është një sfidë vërtet, sepse në fakt nuk është për një periudhë, por atë që po kuptojmë ne, që nuk do të jemi njësoj si dihen në normalitet, kjo nuk kupton. Pra normaliteti nuk do jetë i njëjti siç ishte i normaliteti i dieshëm, por patjetër që do të vazhdojë në të gjitha format. Dhe kuptohet që teknikat e reja tashmë janë bërë të domosdoshme. Ndaj kjo do të më kuptohet nga përshtypjen edhe nga të gjithë aktorët edhe faktorët e ekonomisë si konsumator. Doja të ndalesh vetëm në një moment shumë të rëndësishëm pasi ne kemi qenë edhe pjesë e disa komunikime të përbashkëta në disa grupeve të interesit ose aktorëve nëpër tryezat ku ne japim rekomandime, sugjerime mbi paketa sidomos ligjore. Çka do të thotë, jam shumë interesuar për të njohur, kam përshtypjen edhe për audiencën, mbi paketat ekonomike të le të themi të zhvillimit, të cilat janë të shkruajtura, por le të themi nuk janë mirë të ekzekutuara ose të mirë të implementuara. Ne shpeshherë flasim për ridiskutojmë për rekomandimet e duhura, sidomos për nevojën që kanë startupet apo nevojën që kanë supermarketet e vogla, të cilat ju duhet një mekanizëm shumë i shpejt ndër veprimi alternativ në momentin që bankat nuk mund t'ja aprovojnë një shërbim të tillë. Si mendoni ju implementimin ku çalon, ku jemi me problematikat e situatës legjislacionit mbi sektorin tuaj? Nuk besoj, ky lloj trendi e para ja vlen ta theksoj që ky lloj trendi që shikohet, që ato që quhen rescue packages apo paketat e luftës, pagat e luftës etj., pra janë gjithë masat që morën qeveritë ndryshme të disa të shteteve për të përballuar krizën, si do shpërndahen në mënyrë kapilare në popullsi, dhe nuk është gjë e lehtë. Në shumicën e vendeve ju dha bankave, dhe ashtu si kurse i ndodhi dhe në Shqipëri, pra ky mision për të shpërndar, si kurse ndihmat, ashtu edhe loans, pra kredit, ju dha bankave, pavarësisht se nuk i përket tamam sektorit ton, pra nuk pretendoj të flas për sektor të cilët nuk i mbulem si EZB, dhe ky është tamam sektori lending, që ne nuk jemi në lending. Por kam dëgjuar komente të ndryshme për të cilën edhe institucionet financiare jo banka, që janë institucionet e mikrokredive, pretendimet e tyre ishin që si thosh përfshirja në këtë distribucion duhet ishte më e gjerë. Pra duhet aktorët e tregut duhet kuptojnë që tashmë tregu financiar nuk janë vetëm bankat, ka edhe aktorë të tjerë
institucione financiare jo banka që luajnë të njëjtin rol në treg për produktet që ato janë të liçësuar. Qofshin këto kredit, qofshin këto pagesat, dhe produktet të tjera. Pra duhesh, sidomos nga qeveria, duhesh menduar në plan më të gjerë që ndërhyrja në kapilaritet e shpërndarjes së këtyre ndihmave, si mund të angazhoheshin të gjithë aktorët e tregut, jo vetëm bankat. Ndoshta kjo vjen nga që bankat janë dhe motorizuara, pra kanë shoqatën e tyre etj. Ndërkohë që institucionet e tjera, financiare jo banka, mund të jenë të institucionalizuara në bazë të sektorit që mbulojnë, për shembull ka shoqatë për mikrokredit e tjerë, por sot bota është bërë shumë e interconnected dhe një ndër gjërat e rëndësishme që është për të parë është ndërveprimi edhe institucional i aktorëve të tjerë të tregut jo banka. Pra ardhja në një zë të përbashkët në mënyrë që në iniciativa të ardhshme t'jenë pjesë e këtyre iniciativa. Në fakt, dhe kjo fakti që janë të shkruar se këto me shkruar e duhur, nuk është vetëm problemi në Shqipëri, po ndodhe në shtetet e tjera të Europës, nuk është e lehtë, por du të them që faktën nga pikpamja e pagesave, institucionet e pagesave në treg mund të jepni një kontribut për pagesat të ndryshme që mund të ishin për kredit, për mikrokredit, në shpërndarjen e tyre në masë të gjërë në popullsit. Për deri sa ne shumë të pranë biznesit vogla, që edhe prekja në përmjet nesh duhet ishte më shumë më shpejt. E drejt, me që jemi në pjesën e sektorialeve, pjesa e sigurimeve, industrisë të sigurimeve, sektorit të sigurimeve, pra, mund të quhet insurtech praktikisht. Në reflektimin tuaj, në rekomandimin tuaj, si duhet reagonte ose si duhet reagoj tashmë për një të ardhmë të afërt, të cilën e kemi shumë të prekshme sepse do ndihet akoma më shumë edhe trendet që ato pritet të aplikojnë. Ja, pikpamja e produkteve, pra nëse flasim në nivel fintechs dhe sektore që mbulojnë, pra, ka trende të ndryshme në tregje të ndryshme. Por nëse i referohemi Shqipërisë sepse kjo na intereson më shumë, gjatë muajve të fundit të krizës së Covid, pati dhe për të dalë edhe te pyetja, pra që më bë, pati disa zhvillime të rëndësishme. Ku pritën dhe trendet e të ardhmes, sepse gjatë kësaj periudhe, para pak javësh, u miratua ligji i ri i pagesave, i cili është përshtatur në bazë të Payment Service Directive 2, pra direktives europiane për pagesat, që ka hyrë në fuqi që në janar të 2018-s në Europë, dhe ka sjellur shumë risi dhe inovacion në tregun europian dhe pritet që të njëjtat risi dhe inovacion të hyjnë dhe në tregun shqiptar. Dhe ligji i ri sjell vërtet ndryshime në këtë treg. Dhe kjo do të japi hov hyrje së fintech, sepse të themi të drejtën, aktualisht janë shumë pak fintech në Shqipëri, numrohen me kishta dhe nuk duhet të ishte kështu. Por ndoshta ka qenë dhe ana regulative që ka qenë pra ndoshta jo aq flexible sa që është sot në Europë, dhe ligji i ri do të japi vërtet hov dhe ndryshime këtij tregu të pagesave dhe të transfertave të parave. Ndërkohë, përveç kësaj, një ndryshim i fundit është ligji i ri për kriptot, që doli për kriptomonedat. Pavarësisht se ne si kompani nuk është se kemi investuar në këtë treg dhe nuk mund të them që jam ekspertë dhe nuk mund të flas me ekspertizë, por e sigurt që do sjelli ndryshime, Pra dhe do ketë patjetër firma të reja, kompani që do hynë në këtë fushë. Dhe pritet të sjellë inovacion, e parë gjithmonë nga pikpamja pozitive e risive të tregut. Vim ke insurance, pra ne deri tani ka qenë treg tradicional i sigurimeve, e i cili ka kompanit sigurimeve në treg, por ka dhe brokers, por e që ka përndodhë sot në gjithë botën që do ndodhë i së shpiti dhe këtu është kalimin e digital, dhe kjo sfida e vetë
kompanive të sigurimeve, sikur se do ketë dhe aktor të rinj startupe që do t'i ndihmojnë tregun e sigurimeve për të kaluar digital. Pra dhe ato quhen insurtech, pra janë kompani startupe që do ofrojnë produkte të reja digitale që do t'i shërbejnë tregut të sigurimeve. Dhe ne që tani kemi filluar të dëgjojmë iniciativat të tilla që i lidh puna me pagesat, vet EasyPay, pra një ndërrisit e 2020-ës, është që kemi hyrë në tregun e insurance, sepse tashmë jemi licensuar dhe si agent në sigurime, dhe me anë të saj ne do mund të ofrojmë pagesat edhe të policave të sigurimit, dhe po bëjmë marrëveshje me disa kompani, dhe sigurisht që qëllimi është i ofrojmë të gjitha me one click. Por e sigur që do ketë dhe kompani të tjera që do ofrojnë produktet e tjera inovative, dhe kjo pritet që tjetë një trend rritës si në Shqipërinë dhe në vendet e tjera të Europës, sepse sigurisht në kriza, pjesa e sigurimit është shumë e rëndësishme, i ka shkundur, është një sektor që i ka shkundur dhe pa tjetër do vinë me produkte inovative. Linda, faleminderit që ndave me ne këtë lloj informacione, se të timit të sinqert nuk e asnjë nuk kishim më dieni për sa i përket tregut të sigurimeve dhe pikpamjes formatit digital që ato pritet të aplikojnë. Dhe në fakt vendi jon, flasim vetëm për Shqipërinë në këtë raport, sepse u ndikua nga disa kriza të menjëhershme, qoftë natyrore, qoftë edhe të pandemisë globale. Pra i pati të një pasnjëshme dhe në komunikimin që kemi patur dhe me anëtarët e tjerë të pjesës së kompanive sigurimit, pjesa kryesore ishte pjesa e formatit digital, që ato duhet të aplikojnë, sepse u rrit interesi i klientëve, u kuptua shumë mirë që absolutisht prona, jeta, shëndetit dhe gjithçka tjetër duhet siguruar. Dhe kjo përveç faktit që jep një informacion shumë të mirë kundrejt mirëqenies njerëzore apo të kapitalit të tyre, nga ana tjetër duhet të ndërlidhet automatikisht edhe me pjesën e formës digjitale të pagesave të tyre, që të jetë sa më transparente dhe të jetë sa më i shpejtë proces. Dhe në fakt, kjo pikpamje, më falni se të ndryj, Fabi, nuk ndikon vetëm teknologjia, pra dhe kjo është ndër përdesa po diskutoni dhe sektoret, kjo është ndër sektoriale. Dhe shpesh është regulatori në mes, sepse tek ne është problemi electronic signature dhe kjo i prek ose të vules digitale. Përveç se ne kemi një ligj për e-commerce, por prap janë ligjet të tjera që nuk e lejojnë dhe janë disa sektor që po presin këto ndryshime, nuk, jo vetëm insurance, financiar, janë bankat, jemi neve, janë telkos, kompanitë e telekomunikacionit, që po presin ndryshime në botën digitale nga ana regulative dhe ligjore. Dhe një ndër gjërat më kryesore është hyrja në fuqi e electronic signature, në mënyrë që ne po flasim për klient virtual, pra ai që do të paguaj online, do të regjistrohet online ose do të marrë një mikrokredi online, nuk, pra ka ardhur koha që të njohësh klientin tënd, nuk do të thotë që duhet të shkosh patjetër fizikisht te banka ose patjetër fizikisht te kompania sigurimeve për të firmosur. Pra ky lloj ndryshimi duhet të vijë shumë shpejt dhe di që ka pasur iniciativa për ta shtyrë përpara këtë gjë. Ashtu edhe nga biznesi privat, dhe sidomos dhoma amerikane tregtis, ka edhe një komitet digital që po merret me, pra për të shtyrë përpara këtë iniciativë. Shpresoj shumë që hyrja e këtyre ligjeve të reja të sjellë edhe këtë ndryshim, sepse pritet ndryshim dhe nga ligjëri i pagesave Është një ndër ligjet më favorable, do thoja unë, sepse të gjithë janë zinxhir. Pra të gjithë po e presin një lloj mekanizmi të cilët ju hap dyert të japë mundësinë e elaborimit të zhvillimit të bizneseve të tyre. Absolut. Pra ideja është kur bën një transakcion digital, duhet fillim barim të jetë digital, përndryshe nëse thyhet në një pjesë, ajo sjell vështirësi, no? Zinxhiri, çdo gjë është në zinxhir vlere, çka do thotë është një vlerë shtuar, por kudo që është pjesë e një hallke të një zinxhiri të lidhur. Prandaj mendoj që si ndërsektorial, si në ndërveprimin e pjesës legjislative, duhet të jenë shumë të harmonizuara me njëra tjetrën që të ndjekin ritmin e njëra tjetrës. Po kuptoj që digitalizimi ecën shumë më shpejt, ndaj do pritet pak le të themi patjetër. Patjetër. Ana regulative gjithmonë vjen nga pas, sepse teknologjia ecën aq shpejt. Një gjë shumë interesante në fakt ne e kemi parë edhe sot e kësaj dite ne elaborojmë edhe me anëtarët tanë dhe në shumë diskutime. Sot jemi përballur me një risk shumë të lartë. Ndihemi të riskuar, ndihemi të pasigurt.
ose më mirë jemi më vigjilent për të kuptuar se what's the next, çfarë do të jetë tjetra, çfarë do të vijë diçka tjetër. Në sensin jo të frikës, as të në mënyrë absolute jo të hulumtimeve të panevojshme, por vigjilenca rritet. Në moment që vigjilenca rritet për një kompani, për një supermarket, për një grup, për një korporat, qoftë edhe në mënyrë individuale, shumë kompani ne kuptuan që nuk posedonin risk analyze. Çka do të thotë një analizë e riskut të Mirfield në impakte që mund të vinë të jashtme, mund të jenë edhe të brendshme dhe të jashtme, por shpesh shumë prej kompanive ishin pa përgatitura. Dhe ç'është e vërteta ne sot që po diskutojmë me shumë nga klientët edhe me shumë nga antarët e networkut ton, është që çdo kompani dhe çdo individ duhet të ketë një plan B risku. Çka do të thotë, nëse do të jetë plani ekzistues i tënuar apo i riskuar nga një problematik që mund jetë natyrore, mund jetë e pandemisë, mund jetë edhe diçka tjetër, kjo duhet të bëhet patjetër e matshme, e koordinuar që të ketë një solution dhe të ketë një zgjidhje të menjëhershme për të mos afektuar e shumë, të mos të trondis botën as ekonomike, as tregtare, as atë të konsumatorëve. Mendimi juaj për pjesën e riskut të analizës të riskut, që mendoj që praktikisht ju jeni një supermarket me shumë vizion, edhe ne prandaj bëjmë këto komunikime dhe këto diskutime sepse jo kushdo e ka edhe mundësinë për ta zhvilluar makroekonomikisht një mirë një kompani edhe një një supermarket. Si mendoni ju Linda? Patjetër. Kjo që ndodhi futet në rastin e forcave madhore që shumë nga ne i kishim parë në për kontrata vetëm, atë nenin forca madhore dhe nuk i kushtohet rëndësia që duhet çfarë do të thotë. Pra ky ishte një leksion i mirë për të gjithë sektorin, për të gjithë sektorët. Nga pikpamja e sektorit financiar, do të them që është ndër sektorët më të mirë rregulluar dhe më të mirë të mbrojtur sepse është një ndër kërkesat kryesore të regulatorit, analiza e mirë e riskut dhe menaxhimi i riskut, dhe kemi me detyrim që duhet kemi disaster recovery plan, disaster recovery site, pra në çdo institucion financiar, këto janë mandatori. Por edhe për ne, dhe ne kishim sfida tona që të switcheshim brenda 24 orëve, sa doj që kishim investu në teknologji, po që të sfideshim, që të switcheshim brenda 24 orëve dhe të punonim në shtëpia, kishte sfidat e veta, por që kyrja dolëm dhe puna vazhdoi normalisht. Ajo që më ka bërë përshtypje, është sektori biznesit. Rastësisht isha pjesë e një diskutimi për një survey që bëri Këshilli Kombëtar i Investimeve me biznesin dhe nëse nuk gaboj me shifrën, diku nga përgjigjet e bizneseve, ishte diku një shifër 80% që nuk ishin një plan B, për në lidhje me pra disaster recovery. Dhe kjo shifër është shumë e lartë dhe normalisht nga aktorët e tregut që merren me këto analiza duhet jetë shumë meaningful. Pra, duhet punohet me këto sektor të biznesit që patjetër secili duhet të ketë një plan B për biznesin e vet. Dhe mos harojmë që vetë kriza e Covid nuk ka mbaruar, no? Pra flitet që mund të ketë ripërsëritje nga fundi vitit e tjerë e tjerë, uroj mos të jenë të vërteta, por tashmë edhe ato biznese që u përballen me mungesën e një plani B në mars prill nuk duhet të ndodhë, pra duhet marrin masa që ne patjetër duhet të punojmë me këtë gjë. Por tu të them, nga pikpamja e sektorit financiar është nga ato, sigurisht dhe ne kemi mësimet tana, pra patjetër që ka vend për të përmirësuar, por i kemi mandatori disaster recovery plan. Po, edhe edukimi është shumë i rëndësishëm, pra duhet filloj, për biznesin duhet filloj nga edukimi, e para të kuptojnë qarë do të thotë, e dyta si investohet, si nga ana teknologjike, si nga ana resources, HR-it, e tjera tjera. Pra duhet filloj nga edukimi, se shumë biznesa asë kanë ide se për qarë filloj. Shumë e drejtë. Në fakt, në pjesën e këti
ishte një nga survejt e vetëm që praktikisht edhe ne ishim pjesëmarrës të këtij survey, praktikisht edhe kemi qenë edhe pjesë kontribuore, duke shpërndarë edhe network-ut edhe supermarketeve të cilat edhe startup-eve për më tepër sepse nuk pati edhe një dedikim të startup-eve edhe pse ne kemi startuar survey-in për startup-e dhe kishim deadline vetëm dje ndaj tani po jemi në përgatitje në raportin. Pra dhuni ishte një ndër pyetje, doja t'ju pyesja për startup-et, se kam parë që keni një intervistë e një survey të tillë, po doja dija ndonjë shifër nëse do kishte do ishte shumë interesant. Ajo është dje ka patur deadline, pra domethënë vetëm dje është mbytur zyrtarisht formati I aplikimit edhe të opinioneve mbi startup-et, sepse praktikisht ne jemi në bashkëpunim edhe me Albanian Council of Investment, por nga ana tjetër vumre që nuk ishte një përqasje kundrejt startupeve dhe në çështë vërteta në mindsetin ton praktikisht është një zhvillim kë startupi dhe I kam një vëmendje të duhur për të filluar dhe të publikojmë indikatorët primar të cilët bëm një questionnaire I cili ishte tepër I përgjithshëm makro me shumë definicione për të kuptuar rekomandimet e tyre e para e dyta që të kuptonin pozicionimin e tyre në fillimet e tyre çka do thotë Nëse një kompani apo supermarket në përgjithësi në Shqipëri, qoftë edhe në Ballkan, ka një përqasje deri diku pak të njëjtë, kanë problemet e tyre, le të themi që nuk kanë mirë analizën e riskut, nuk kanë atë planin e ndërveprimit afatgjate, gjithçka tjetër. Ne pretendojmë që normalisht startupet që janë të rinjtë edhe format më të reja e vizionare, këtë ta kenë që në fillim. Pra, domethënë edukacioni, edukacioni pritet një diçka më ndryshe. Por edhe ne jemi kurioz sepse vetëm dje ka përfunduar dhe tani po bëhet hedhje të dhënave, kështu që do kërkoj le të themi përpunimi 2-3 javë. Ne do ta kemi edhe publikisht atë raport edhe patjetër që do ndajmë me të gjithë networkun, pasi jeni aktorët dhe faktorët kryesor për të dhënë opinionet e tyre. Por praktikisht ajo që ne duam të sjellim dhe në vëmendje tashmë, pasi edhe koha kalon edhe kemi edhe question and answers gojata nga audienca, Kompanitë të përgjithësi lindën e përsëri po vëmë re që nuk kanë edhe një afatgjatësi ose reflektim se si ato do të jenë të ardhme në afërt. Pra, nuk ka një contingency plan, dhe me thënë nuk ju ekziston një loj qëndrueshmërie në ekosistemin asaj qka ata sjellin. Kështë reflektimi juaj në përpamin? Në të lutë, mund të përsëri sërë se u shkëput disa sekonda, nuk e më rëvesh. Po, tani më dëgjon? Po. Në përgjithësi kompanit, përveç disa problematikave bazike që mund të kenë fejsur edhe gjatë periudhës pandemisë, që tanin gjatë periudhës pandemisë dollën edhe më hapur edhe më qartë problematikat që kanë, praktikisht dohet të ndalosha pak të contingency plan, dhe me thëmë plani I vazhdimësis dhe I shëndrueshmërisë të këture bizneseve. Sepse sot ne po flasim për një ekosistem I cili ka inovacion, ka startupe shumë, ka zgjidhje digitale të panumërta, por si është konsistenca dhe plani I afatgjatësisë qëndrueshmërisë të këtyre incentivave, sepse ai janë pak të reja, janë pak të kanë sjellë një transformim digital I cili ende presupozohet që ka një lloj testimi. Pra, ende është në faza që duhet të mirë thelboset në produktet apo në shërbimet që I ofrojnë klientëve. Si mendoni për këtë pikpamje? Ka shumë nevojë për edukim, ka shumë nevojë për edukim. Dhe kjo pjesa e analizës së riskut, risk management e tjerë, është sepse edhe startup-et nuk është se e kanë marrë në shkollë këtë. Pra, mund ta kenë dëgjuar si term, por në fakt nuk e dinë se për çfarë është. Jam e sigurt që talentet e reja ose startup-et po ti pyes, është çfarë do thotë të bësh një disaster recovery plan, nuk e di pra, a duhet shumë punë ose çfarë do thotë të menaxhosh riskun në kompaninë, kush janë riskët e kompanisë tënde, nuk është se I di. Dhe në këtë unë them që gjëja më kryesore është edukimi. Duhet filloj nga edukimi dhe kjo është dhe si të thosh leksioni mirë për neve, që nëse mund të kontribuojmë Në një uri që kemi të një me brezin e ri dhe me startupet është shumë mirë. Ndërko, ja vlen të theksohet që në lidhje me krizën e COVID dhe me inovacionin dhe me startupet, gjëja që vura re dhe në ndryshim dhe shtetet e tjera, është që shtetet e tjera të Europës I kanë kushtuar vëmendje të veçantë në rescue packages, pra në paketat e shpëtimit, I kanë kushtuar vëmendje të veçantë inovacionit startupeve. Ky grant është vetëm për inovacionin, ky grant është vetëm për startupet dhe është për këtë fushë, dhe është për këtë
të cilën unë nuk e pashë të ndodhte, u diskutu për biznesin në përgjësi, po nuk u diskutu çfarë do ndodhi, dhe e kam thënë dhe në biseda të tjera, ishte shumë e rëndësishme, sigurisht shpëtimi I jetëve, dhe pra të mbanim vetën gjallë dhe mendjen gjallë, po mos harojmë që jeta vazhdon dhe ne duhet të mbanim mendjen inovative, dhe sidomos me brezin e ri. Pra duhet patjetër të kishte ca paketa shpëtimi për startupet, për fintechs dhe më shumë. Dhe një pjesë e mirë e këtyre paketave pse jo të jetë edhe për entrepreneurship. Në mënyrë sepse tani dihet një gjë që kjo do ndikoj shumë para Covid, siç ndajnë tash në periudha before corona and after corona. Before corona, ne edhim gjithë që ne kishim një brain drain, pra shumë rini po iknin në emigracion, që unë nuk besoj që kjo do ndodhi tashmë në bas krizës, sepse gjithë vëndet e zhvilluare janë tashmë në krizë për vete, dhe e sigur që nivelli emigracionit nuk do jetë kjo që ishte për para. Por që do ndodhi me rini në Shqipëri, pra ku do I gjej motivimin, prandaj këtu duhet kishte patjetër skema lehtësuese për të çuar të entrepreneurship, që të kemi sa më shumë startupe, të kishte skema lehtësuese që ti trajnoje këto startupe, të ti bindje të rrinin në Shqipëri, ha? Kto nuk e kam parë, uroj që mund të ketë ndonjë ndoshta dikush do mendoj për këtë në të ardhmen ta. Në fakt, Linda më lejo vetëm të le të themi të citoj një gjë shumë të rëndësishme që ne kemi për edhe fakt, që është e vërteta. Përveç opinioneve publike që dinin, le të themi që institucionet apo profesuesit e institucioneve publike komunikonin, referonin dhe përmendesh vetëm si përmarrje në përgjithësi në tërsi dhe ne si Invest Pakton kemi pasur incentiva që kemi drejtuar pyetjet, çfarë do të bëhet dhe çfarë do të ndodhë me startupet, eksaktësisht për këtë terminologji. Nëse kam përshtypjen edhe për attendance, edhe për kushtoj që do në gjithë në vijim. Nëse mban mend, le të them pikë takimin tonë të parë. Ka qenë para 3 viteve kur ne bëm një test, praktikisht një festival të parë për të kuptuar që ka kërkesë apo dhe ofertë ndërmjet të dy targeteve. Çka do thotë, ka investitorë që kanë interes për ide të reja, por ka dhe shumë ide të reja të cilat po përpiqen të evoluojnë edhe të zhvillojnë ekosistemin në produkte apo në shërbime. Kompanive apo individë. Dhe mbas këti ne kuptuam që ka interes edhe ne një formë edukimi kemi po 3 vjet që po e japim me insistim në mënyrë të përditshme. Por kuptohet që sikur se tham, shiftimi apo lëvizja shumë dinamike ndodh nga sipërmarrja dhe le të themi approachi që ose më mirë vendimarrja që vjen nga instancat vjen me reagim pak më të ngadalë. Ndërkohë gjatë periudhës së Covidit nuk ndodhi fare. Kështu që për këtë ne jemi transparent, ne jemi shumë të drejtë për drejtë mbi atë çka kemi kërkuar. Dhe më beso që praktikisht as në planet tona të afërta, as në planin e tonë të riskut nuk ishte mundësia as financiare, as kapacitetet financiare që ne të krijonim dhe një survey për startupet. Por dolëm përtej gjithçka mundësie për të dhënë atë vëmendje që kishin nevojë, sepse në përgjithësi networku I investitorëve kërkon shumë nga këto ide dhe këto ide po zhdukeshin sepse nuk kishin asnjë lloj mbështetje. Mm-hmm. Madje kemi dërguar edhe një jo sepse dua ta them, por sepse I edhe ti pjesë e kësaj gjë dhe e ke ndjekur, kemi dërguar edhe një le të themi rekomandim letër email për të cilën ne të gjithë partnerëve ndërkombëtar, të gjithë aktorëve të qeverisë qendrore, të pushtetit qendror dhe lokal ju kemi kërkuar që vëmendja duhet ishte tani. Jo më vonë sepse një startup e ka të pamundur të jetojë deri në shtator nëse nuk do të kalonte muajin më të vështirë të saj. Mm-hmm. Dhe sot ne jemi dhe po facing disa nga kompanitë dhe nga disa nga networku jonë që nuk janë aktiv. Fatkesisht e kanë mbyllur profilet, I kanë ngurtësuar, I kanë ngrirë sepse e kanë të pamundur fare që ata të vijonin aktivitetin e tyre. Ne do bëjmë përpjekjen maksimale duke komunikuar, duke edukuar. Por ato çka ne nuk e kemi dot në dorë nuk dalim dot përtej saj, por kuptohet që organizma ndërkombëtar ka qenë një ftesë e hapur edhe ishte një vëmendje që ne ju kërkuam realisht të ishte e dedikuar, sikurse po jepesh e gjithë këto vite. Ndaj po, e kemi mëshuar fort tek pjesa. Jo, është vërtet shumë e rëndësishme dhe të gjithë ne aktorët e ekosistemit ja vlen të ngrim zërin në mënyrë që të bëhet diçka, se është vërtet gjunafë. Janë bërë gjithë të investime në këto vite dhe me si shposhojmë këpurdat e para dhe është gjunafë që të shohim pastaj që të shuhen, duhet pa tjetër që të shtojmë.
Linda, unë kam vetëm një hint të vogël dhe do shkoj direkt te pyetja, sepse koha fluturoi, do thoja. Po, ensi po fluturoi. Cila është këshilla që mund t'i japim startupeve që të përpiqen të të rrisin investimet e tyre, edhe në këto momente që jemi? Patjetër. E para duhet të kuptojnë nevojat e tyre, pra në kuptimin të rreqesh investime nuk është gjë e lehtë. Nuk është vetëm që mua më duan kaq lek dhe tash i po dal ti kërkoj, ëh, pra sepse vihet rrenë në shumë startupe. Duhet patjetër është një rrugë shumë e vështirë për të arritur deri te investitori, ai investitori serioz, që të ta bindesh të të japi ato lekët. E para, duhet të jesh e bindur vetë që atë duan ato lekët apo jo. Se shpesh është edhe një tendencë tipi që më duan kaq lekë, pa bërë një business case të mirë fill, pa kështu me dëshirën që përveç startupet jashtë funksionojnë të backupur nga investors. Okay, edhe mua mesatarisht më duan kaq lekë. Harrojnë që ai që i ka bërë lekët di shumë se sa ti dhe do të ta marrë shpirtin derisa të t'i japi atë lekët, për të kuptuar se vërtet të duan apo jo. Dhe këtu shoh një situatë një papërgatitje të startupeve për të qenë gati në për këtë investment, investment phase që i thonë. Përsëri kam thënë nuk ka pasur kushtim soi, edhe këtu tregu i aksesit në kapital është shumë i vogël, pra nuk është faji i startupeve që nuk dim. Ndryshe është komplet në vendet e zhvilluara, ku ato mësojnë që në shkollë, ai që në rangun e ideve backupet nga investitorët, me të ide më thot, ja ku i ke miliona ti a pun, por ndërkohë dhe vetë startupet janë shumë të edukuara. Kështu që unë do thoja prapë jap shumë rëndësi përgatitjes së vetat e kokës së startupis. Pra duhet e para të kuptoj është vërtet momenti që të i rreqë investitor apo jo. Sa më vonë të jetë, aq më mirë, jam vlerë më shumë. Nuk është të thënë që ti t'i hapësh investitorëve derën që ditën e parë, sepse gjithkush ai që është entrepreneur, qefin e ka që është your baby, pra do ta gëzoj babyn e vet, por nëse tjetri do të të blej shpejt, nuk është më your baby, it's his baby. Kështu që në këtë prizëm është vetëm bëhet edhe si veri nga bisedat që bëhet dhe si tendencë. Pavarësisht e lëm ka apo s'ka, sa investitor ka Shqipëria e tjerë e tjerë. Por, se cili duhet bëjë herë dhe tyre në vend. Pra duhet kuptoj mirë të pregatitë, që do të thotë të trektës, që ti t'jesht një loj i pregatitur si që janë ato rinja jashtë. E duhet të kesh një business case të mirë fillt, shumë të kopësitur, jo për vitet që kanë shkuar, por për 3-4 vitet e ardhshme, për të cilët do t'i demonstrosh që unë e di exactly se ku do jem pas 4 viteve, ose apo 5 viteve, por më duan kaq lek. Dhe po t'i vesh re, startupet nuk janë, kur bizetor me këto, nuk janë në të gjëndje, që të thonë që unë vërtet dukat, ja ku e kam business case-in dhe ja ku do jem unë pas 4 viteve. E më pështetur gjithmonë me se edhe kjo ti mund të dush t'jesh aty, problemi është qatë të gënë shifrat e tua, tre viteve të shkuar, pra ka gjithë rrugë për të bërë, por ajo që është kryesore është maturimi i produktit dhe mos lënja në mes, se shpesh është kjo demotivimi, është shumë pra që i vret. Ideja është që edhe aktor si puna jonë, duhet si kusht që ti, nuk është shumë aktivitete që ti suportojmë, edhe me në maturimin e produktit, sepse ai mund mendoj që është produkti mirë që e kërkon tregu, po një biznes tjetër që ka 10 vite në treg, mund ta sjelli me këmbë në tokë, thotë sorry, në këtë nivel që e keti produkti nuk bë, më vjen keq. Kupton, duhet patjetër të ecësh një dy tre faza që tjetër për të shitur. Këto do ishin të mund këshilla që i jap startupeve të reja, këtu përfshirë dhe fintech të ardhshëm që do jenë të fokusuar në sektorin financiar. Ka shumë punë, ana legislative, ana regulative që nuk njihet mirë për shembull, dar nuk është thjesht. Ne kemi compliance department, kemi compliance manager, pra persona që merren nga ngjësi deri ndarë vetëm me anën regulative. Dhe nuk është e lehtë edhe ta blesh këtë know-how, pra edhe për kokën e startupit nuk është e lehtë. Gjithto, nëse ka forma që trajnime falas, si në risk management, si në compliance, si në shumë ose në investment ready,
program si janë shumë të rëndësishme për startupet shqiptare. Dhe këtu duhet dhe ndërhyrja e international donors që mund t'japin kontribut. Me mentorime dhe me coaching kam filluar në fakt edhe janë në vazhdimësi dhe prandaj shpeshherë arritemi që kemi po të njëjtat ide disa vite, po është mos e normale që duhet të jetë vërtet, edhe kjo është vërtet. Është gjithmonë meza pulën dinamezë. Linda, kemi vetëm 3 minuta së bashku. Për të kthyer një përgjigje që na kanë ardhur nga attendees mbi si është Shqipëria në krahasim me rajonin për sa I përket qasjes në fintech. Po rajonin po flas më shumë për Ballkanin, no? Pra, nëse krahasohemi me Pakistan, nëse krahasohemi me Kosovën dhe me Maqedoninë, jemi më mirë me në njohuritë e mia. Ndërkohë që nëse do krahasohemi me Serbinë, me Kroacinë, me Bullgarinë, janë më përpara nesh. Por ose Malezi, Kosova, Maqedonia, por kjo vjen edhe nga zhvillimet regulative, për shembull, nëse rregulloria e parasë elektronike, I cila I mundsoi EasyPay që të jetë institucioni parasë elektronike, ka dalë që në 2015 në Shqipëri, në Kosovë rregulloria doli në janar të 2020-s. Pra, edhe mund të duhet të hynë, por nëse nuk është ana regulative gati, nuk hyn dot. Nga pikpamja e përgjithshme kjo është. Pra po të krahasohemi me Bullgarinë, Kroacinë janë shumë përpara nesh, ndërkohë që me vendet e tjera të rajonit Maqedoni, Kosovë, ne jemi goxha përpara. Për sa I përket pyetjes, a ka politika rregullatore apo lehtësuese për bizneset ICT-s? Ne kam përshtypjen që e cekëm pak më përpara duke diskutuar edhe le të themi pjesën e legjislacionit. Ka, tani varet se ICT-ja është shumë dhe gjërë, ëh. Prandaj edhe këto ndahen me sektor të ndryshëm. Dhe çdo sektor ka regulatorin e vet. Pra nëse flasim për telkos, kanë regulatorin e vet AKEP-i, nëse flasim për institucione financiare, kanë Bankën e Shqipërisë, nëse flasim për insurance, kanë AMF. Varet se ku për çfarë ICT, në çfarë sektori do investosh në ICT, se është shumë term I gjerë. Por të gjitha normalisht kanë nevojë për certifikime dhe nën klauzore që të sqarohen edhe të jenë qartësisht të lezueshme, le të themi dhe të aplikueshme. Pyetja fundit është cilën nga sektorët specifik ose aplikacione ju besoni në fintech të firmave të fintechu që mund të ofrojnë që mund të ketë një potencial të përmador? Unë e preka apo po e theksoj, jo vetëm në Shqipërinë, por në sektorin fintech, gjithmonë sektori me zhvilluar është payment, sektori pagesave, po të shohë se si është ndarë në market share, Pagesat janë shumica që se ka shumë nevojë për inovacion dhe ka shumë fintekse që kanë hyrë në segmente të ndryshme të value chain, varet se ku ka hyrë në fillimin e pagesës, në fundin, në marrjen e informacionit dhe theksoi ligji I pagesave sjell shumë risi në treg, edhe aktorët e tregut janë shumë gjerë. Do ketë vetëm payment institution që kanë qënë deri më sot, por do ketë hyrë në kategoritë të reja aktorësh në tregë, si që janë iniciatori pagesës, apo mundon të I përkthej pak në Shqipë, dhe janë ato kompanija fintechs që do meren me account information. Ajo që shumë flitët për open banking, pra revolucioni që ka sjellë open banking, pra të dhënat e klientit në bank do mund të përdoren nga fintechs, nga kompanit e start-upet, në mënyrë që klientit fundor të jetë të ndryshme nga celulari e tjere tjere. Gjithmonë me konsentrim e klientit, pra gjithmonë me bankët me konsentin e klientit, njëra pak do arriti t'i ofroj një zgjidhje inovative klientit në fjallë. Pra ky është sektori I parë, e dyta që po unë prej zhvillime do jetë ajo që quhet alternative lending, që është përsëri sektori I rëndësishëm në tregun botëror, po e sigur që do hyjë në Shqipëri nga momenti që do jenë të ndryshime regulative, ajo që do të thotë pra nuk është vetëm traditional lending, ajo dhënja e kredive si që jetë sot, por sidomos dhënja e kredive në mënyrë digitale, pra online lending, nga të aplikosh online dhe të mbarohet online,
Sikur se them që do ketë zhvillime dhe në Shqipëri në investment part ose ato që quhen venture capitals. I'm sorry. Venture capitals. Yeah, ja, but në kuptimin që janë ato startup-e që mundsojnë platformën crowdfunding. Të tipit që nga njëra anë kanë bizneset e vogla dhe të mesme që kërkojnë investitor dhe ana tjetër janë investitorët e llojeve të ndryshme, duke filluar të nga venture capitalists, angel investors etj etj. Dhe janë platforma, janë startup-e që I mundsojnë këtë gjë. Të tipit, po e zëm, un jam një biznes, kam një nevojë për të bëj këtë, të lancoj këtë produkt të ri dhe kam nevojë për 2000 euro kredi. Pra nga njëra anë ka kërkesa të tilla të bizneseve dhe janë platformat më vete që nga ana tjetër kanë investitorët. Dhe investitori mund tjetë dhe individ, mund tjetë dhe biznes, e tjerë që thotë, unë jam gati t'i jap linda shamos 2000 euro për këtë produktin e ri. Me këtë lloj interesi, me këtë lloj gjyre. To janë startupe që po ecin shumë në Europë të paktën, dhe besoj, po ka, edhe kjo ka pas nevojën e ca ndryshimeve regulative, që me sa di unë do jetë e mundur në të ardhmen, kështu që jam optimiste. E mirë presim dhe ato si trend atëre. Inda, unë të falenderoj shumë për kohën. Kemi kaluar ato minuta që diskutuam bashkë dhe unë duhet të ndërpres, edhe pse një ditë apo një orë me ty nuk mjafton kur, do të thoja, sepse është një bashkëbisedim vërtet shumë gjithmonë të prisërus, dhe nga ana tjetër te për profesional. Kështu që unë të falenderoj realisht për këtë orë. Ne do të jemi në komunikime në vazhdimsi. Staffi Investi do të përgatis me njëherë edhe le të themi keywords më interesante të ardhurën e ky webinar që do të përgatiten edhe do të mbeten le të themi për audiencën e cila do të vazhdojë nga ndjek. Dhe shumë shpejt për një orë besoj duhet të jetë në kanalin e YouTube-it për të vijuar më tutje edhe me rekomandime dhe me pyetjet më të hijshme në YouTube. Linda, të falenderoj edhe një herë. Ju falenderoj dhe unë, është kënaqësi të merremi me Invest, sigurisht se flasësh për inovacionin, always. Faleminderit. Do jemi gjatë në këtë rrugtim sepse kemi një qëllim dhe një objektiv në të ardhmen e afërt të gjithë së bashku. Faleminderit shumë Linda dhe një herë. Faleminderit. Mirupafshim.